Gurit, përshëndes, faleminderit që jemi ne sërish. Përshëndetje nga Athina. Të lutem paraprakisht më thuaj diçka më shumë për sa i përket operacionit i cili ka çuar edhe në arrestimin e disa efektive pas zbardhjeve natyrshëm të bisedave në SkyCC. Si të ju e thatë në reportajin pak me herët, nuk është hera e parë që Greqi identifikuan dhe arrestohen figura të larta të themi të botës së krimit, por ajo që ka shqetësuar më shumë autoritetet greke dhe kryesisht opinionin është implikimi i figurave të larta të autoritetit policore, të një zyrtari shumë të lartë dhe një zyrtari të shërbimit të brendshëm të policisë greqisë për detyrim të përgjithshme, ku është faktuar të paktën sipas bashkëbisedimeve ka qenë informator dhe bashkëpunues me grupin kriminal, madje zyrtari i lartë merrte edhe pagesa të majme për shërbimin që i ofronte këtyre. Dhe kjo ka ngjallur ta themi një reagim, një shqetësim dhe një pyetje të madhe lidhur me seriozitetin dhe integritetin e forcave të sigurisë në Greqi, kryesisht policore. Ky operacion ka ardhur kuadër të një urdhri arresti, më themi, të bashkëpunimi me Europol dhe me shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian. Dhe për pasoj është bërë ndalimi identifikimi, ndalimi i tyre personave dhe janë disa të tjerë janë në hetim sipër, pasi sipas informacioneve fundit dhe ajo që është thënë nga grupi hetimor, është një përqindje shumë e vogël e bisedave të dalë nga ky aplikacion, i cili pritet ditën e vijim të hetohet më tej dhe të kemi dhe surpriza tjera ku do të identifikohen, si ti e thatë, disa 10 ndoshta 100 personat implikuar, sepse ka qenë një aplikacion që shitej si i sigurt dhe normalisht posedoi nga pjesa më e madhe e personave të implikuar apo që shkelin ligjin. Po, arrestime natyrshëm edhe nga radhët e policisë, po a jemi përballë shkatërimit të strukturave kriminale, bandave kriminale, guri dhe meqense jemi këtu, sa është përfshirja e shqiptarëve në këto aktivitete kriminale zbardhur nga SkyCC? Përqindja është shumë e lartë, sepse shqiptarët në Greqi përbëjnë një përqindje shumë të lartë shoqërisë greke. Normalisht Greqia kohët e fundit, pak më vitet e fundit është bërë stre, ne mund ta themi kështu, në thonjza e shumë figurave të botës krimit nga shumë të ndryshme të botës, nga Shqipëria, nga Turqia, nga Rumania, Bulgaria, Polonia, Rusia kryesisht, apo shtetet si Gjorgjia, të cilët zhvillojnë aktivitete të tyre kriminale në Greqi. Madje ka pasur një arrestim të bujshëm pak kohë më parë ku një grup kriminal nga Turqia, që ishin vrasur me pagesë, ku janë në bashkëpunim me autoritetet turke, u arrestuan rreth 36 persona, të cilët i përfshin, ta themi, mafisë turke, pak si u pronuncuan në mes greke. Kështu që edhe në këtë kontekst, shqiptarët janë shumë, të cilët zhvillojnë aktivitet të paligjshme në Greqi, po janë të identifikuar dhe skeduar nga autoritetet greke dhe janë në vëzhgim. Edhe në këtë rast, ndërmjet aplikacionit SkyCC, pritet që ditën e vijim të ketë edhe surpriza të tjera, duke patur parasysh që kanë qenë shumë në numër bashkëshqiptarë që përdorin këtë aplikacion.